Pas mritjes së shqetësimit në Ora News për mungesën e sinjalistikës vertikale dhe horizontale ndërsa prej rrugëve të Durrësit, drejtori i policisë së qarkut Perlat Çullaj u kërkon kryetarëve të bashkive gjatë mbledhjes së shtabit emergjencave në prefekturë pajisjen urgjente me tabela orientuese, via të bardha apo semafor. Duke u referuar situatës, kryekomisari tha se në shumë rrugë dhe shkolla të qytetit të Durrësit ka mungesë të theksuar sinjalistike. Kemi pika njolla të zeza qoftë në Durrës, qoftë në qytetet e tjera. Dhe unë do të dërgoj që nesër tek ju, shefet e qarkullimit, ekspertët për kadës, për të kërkuar vendosjen e tabelave në këto njollat e erdha. Ju kërkoj që ta vlerësoni këtë kërkesin e përbëjmë, sepse me disa tabela më tepër mund të shpëtojmë jetë njerëzve. Kështë një problem shumë i ndjeshëm. Gjatë mbledhjes së shtabit e emergjencave drejtuar nga prefekti Roland Çelilaj, kryebashkiaku i kryes Artur Bushi kërkoi masa urgjente për rehabilitimin e lumit Zez, i cili shkakton përmbytje në fushë kryes sa herë ka rreshje.